I dame që të zonë ma është të veshme, apo është të një bajnë. Se unë jam regull për vete, s'ka nevoj asë për meriton, asë për studio, për meritonin dhe mi të thashme bardit, ja, se nga pjesë lojsh. I kam këshu, e disa talent dhe kam unë. Sa e loje talent, hajtë të regona për talent të duha. Ti reshtoj unë ty talent dhe mija, pa mera. Se matematike, kum po që s'ki talent. Unë s'kam talent. Matematike, kum po, kalaj ajo. Zemër, nuk ka njeri në këtë shpi pa talent. Në të gjithë jemi fut këtu, sepse kemi talent për diçka. Po unë logari nuk të jap ty. Vet fakti që të kam zirë ty, e di që ki talent. Po ti prej parashutës, unë fol me artën, erdhe prej mbrapa, dhe pse po vjen. Unë erdha për çfarë? Sepse unë erdha këtu me hik nga ti, ti më vjen më mbrapa. Po unë e kesh i pari këtu, nuk ishe ti. Isha unë këtu dhe ai e pa që isha unë këtu. Unë e parë që jeti këtu. Mirë. Se kanë vllaj madh me të pun kamera unë aty. Hajde Francesca kënaj nai nai kong nai balada aty zemra. Po do kënoj më pse kushta që do kënoj do kënoj patjetër. Për dele. Për të kënuar kam ardhur. Hajde karamele. Hajde. Hajde kalofsh mirë. Hajde karamele. Me ju po shkrihesh. Japim më vonë. Hajde karamele aty ato po ja. Kam me kështu dy dele 300 parë. Buk o dydi. Po të shjam të fjetë, se gjina. Po këtë delet vetëm haka në bukur. Po del më bukur, hajde jakële në bashkë. Misëri me shëllirë. E di po s'ka e gjizë. Ka qurele tije, eja eja tije, o, dele, ka qurele ti, dele, ka qurele tije. Ti është sa e bukur është kjo. Shi që s'ty shka, për zotë. Po kjo është e jemja. Po shi që s'ty shka. Shi s'ty ka sëtë. Kjo është e jemja. Shive, shive që s'ty shka. Puqu. Puqu e ka emin. Edhe jo, shive saj qik sa e bukur është, e zdejza. Puqu. Është dhi. Po edhe qaj tjetër, cjapi. Po dhe kjo, edhe kjo dhi, kjo është dhi. E ka një karakter shumë të fort. Edhe kjo këtu.